Shqiptarë dhe shqiptare! Përshëndes të gjithë burrat që po hajnë një natë me gratë, po i bëjnë të gjitha! Përshëndes të gjithë juve që duke vjedhur i bët parët lumë! Me halë e pa halë ne jemi fix pare! Lumë, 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 shëndetje, lumë, parja për gjithë shqiptarët që po në ndjekin! Hajde këtu më fu vete më së të shumë! Jam kujta! Vëqë më ngrive gjakun! Përshëndetje të dhe, po... Popullin e kemi korrekt, nuk e kemi si puna jote që të numëri joni telefonit. 069-33-33-313. Shikoj e këtë foto. Po. Ky zotnia e ka dërguar të fiksi, jemi mburel dhe shkruan. Qa thot? Të nderuar Devi dhe Dori, një skandal i vërtet. Gropa gjigande te unaza e burelit dhe traktori me zinxhir, thot me zikalon, jo më kamionat. Vetëm ju mund të na i zgjidhni hallet tona. Ne, ç'a do bëjmë ne s'po mbyllim dot gropat tona apo? Një sekond, ç'a tha ai, ç'a tha në fillim se nuk e kapa mirë, ç'a tha? I të nderuar Devi dhe Dori thot. Po ku e gjeti të nderuar ku ç'a? Ç'a të nderuar nga një Dori dhe prandaj na thot të nderuar. O Devi, o Devi. Na një ti zgjeni ne o xhaxh. E ti si jemi ne? Ne jemi siç e thot ai gazdemi ai shoku jon, jeni komplet. Nisë ecim. Duro. Po. Në administrat. Po. Me kë do mere shë vesh më mirë ti? Po, folj. Me një drejtoresh gru? Po. Apo me një drejtor burë? Ja, ja. Ja, në mos më ngatro mu me gratë, o devo. Ah. Janë problem gratë në administrat, o vla. Se nuk para fare. Se dikësh ka jo drejtoresh ati për shumë, dhe i thush, ma jepi qik numri? A? Ta merë për tërës. Ashtu e? Dhe i thush, hajde pimi kafe, jë... ta merë për tërës, o vla, për qaj e ka kë, o vla. Po me burat? Me burat po, o vla. Ashtu e? Jo një, dy. Po pin dhe tre kafe për i herë. Pse i pin tre kafe ata? Po, nuk du me atë ditë. A i fundit që takova unë, që më boni atë nderi, ka mori kapucino në fund fare, më shdevë. Ka thurë! Kaq mu, kaq, kaq. E jo, më mirë pur. Më mirë pur. Në qofë se je në punë administratë, pa. Me kë është më mirë të merresh vesh me një grua apo me një burë? Ma mirë vesh me një grua, më? A shikon ti? Merresh vesh me një grua. Me grua me vesh të manë. Sa ma shumë gra, ma mirë ashtë. Në shpi, merresh vesh me grua? Po shu, shu, shu. Ta zjerë i shpirtin, ta zjerë! Që më bënë nervës, se të shki. Faktikisht, me gra me rrët vesh, burët me vesh me mirë me gra se me burë. Burë me burë. E kanë qikë vështirë? E kanë vështirë se fute në shërë. Edhe grua me grua fute në shërë. Pa gjenak më tha se kandidatura kërësore i një, ashtu, po. Ve grua me vesh mirë, se janë më të qeta. Po, kur Izajo daldia, pastaj si t'ja bësh? Se kam dhe ato orë në keqe. Si t'ja bësh? Më filmo gjeti. Urdo? Nëse ajo nervozohet, ajo prap do qetësohet. E sigurt? E sigurt. Pse nuk qetësojnë gratë tona në shpik? Pa leta, mos nga... Gratë në mbajnë plëmë dorës, që a thuaj ti? Që a thuaj ti? Në gratë në mbajnë shumë mirë. Do t'a kesh nga berati ti pës. Ua, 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 ua. Ku e diti? Ato të mbajnë në plëmë të dorës. Rase e mani ti! Ku shë ti? Po për mua, kultura me mire dhe ma shtu është për femre, se të mishkujt për la gjvasin. Po edhe jo, po të pëllë qefi një lojka për të ngërën shpirtin. Halal, gjatë, qaj e bëj, halal! Ja ti si thua. E pa, me drejtorin, do të pyes ja, si është drejtoresha. Hm, po drejtoreshen? Për kilet. He? Iq pak nga kilet, se t'ka zhe b***l jam dhe t'i dhe shë. Ka sapje? Po shu jam. Po për tjetë punë për korupcion me burët. Për tjetë punë pa korupcion me gratë. Me ndërshmëri me gratë. U bëfte jo t'ja. Qoftë e për? Burë. Me burë? Po. Pse me burë dhe jo me grua? Po burë jo burë, gru jo gru. Burë i ka pëllon, gru i ka pëllon. Po që shlidje ka kjo në marveshje, në mardhënjit, ndër personale që temi ne? Unë jo... Unë që ka kresa njëri, unë e rrej grunë, se ga bojë.
Gaboj. Gabojnë shumë ato. Gaboj, gaboj, edhe gabojnë gratë. Gabojnë. Edhe varin e kanë më të thellë se burrat. Kë kanë? Varin, më të thellë se burrat. Tullo, porta mi con te! Tha se do më thoshe për sistemin limbik. Drejtoresha nuk i du fare. Nuk i do. Jo, nuk i du. Nuk të vëmë. Ke drejtoresh? Kam. Drejtoresh është e një mjati. Kemi një shefe ne, që ne mori shpirtin. Ke... Ke punë. Si u ti, kurse ne, kemi një kryetare që... Më mirë merresh vesh me një drejtoresh, apo me një drejtor? Me një drejtus femër, kjo... apo me një drejtus mashkull? Kjo është dilema. Kjo është dilema. Mund t'jede trilem, po ne flasim për dilema. Po. Pikpyetja ose dilema, kjo është. Kjo? Më mirë flasësh me një drejtoresh. Njëra zonjë dhe tjetra zonjushe. Ke provuar ndonjëherë të kesh? Po, po, më ka ndodhur, jam marr vesh. Kurse ke drejtori, jo hajde çik më vonë, jo kam këtë punë, jo kam atë punë, ka shmangje. Kurse ajo ka... Ke humbje në linjë? Në linjë. Dhe këtë nuk e thot njëri, do si do, po e thot një... Një intelektual. Urme, ma mirë burra se gratë, se gratë. Qa janë gratë? Janë, kanë shëjtani më barku. Ore, më mirë është grua, po gratë në komandën e atyre e bëjmë për sëri. Prap të gjojnë burat. Prap të gjojnë burat. Pra në jemi të lodhur, drejt, jemi të lodhur. Dhe këtë ma thot një? Një bujk. Përdojnë më dëmbet. Gratë janë më të arsyshme, gratë janë më të dhimshme. Jetë, janë të dhimshme. Arsytojnë. Të të mishiroj ty, po ke bërdojnë nga bim? Arsytojnë. Arsytojnë. Më shumë se burat. Më shumë. Mos është kjo e keqja shoqëriston që kemi më shumë burat drejtor? Edhe ajo nuk përjashtë të dhejtë. Në familjen tuaj, kush urdhëron? Të dy urdhëron. Ti? Urdhëron? Ma shumë gruja. Pra ndaj, punët vend mirë në familje, këtë duhet të thoshe. Po, pa tjetë. Pra, dhe që... E pas ka me të shtrënguar përgjigje. E përorin, do tjetë, në ratë pa unë të dojë të ishte antikomunist. Mos tjetë i përlyre ose ishte agenti sigurimit shtetit. Baroj. E dyta? Po. Kaq? Kaq. Kaq pak? Ma mirë me i grua drejtoresh, se nuk bëjnë gratë shumë korupcion. A, ti të ngjeli keq dhe korupcion në ngjeli ty? Po korupcion bëjnë da këta... E të shkel me këmër korupcion s'bën për të urdhëron gruaja, more, imagino të ullu ndën një grua. Një grua të ullu ndën. Si ka bëjë dirama gjithë, stafin e vedhe ka një qefrisht të shkëllqyër. Staf shkëllqyër. Kuna kraso veti, kushtë vurit të kraso, sho djal. Me kë mund të merremi vesh më mirë, me një grua drejtoresh apo me një burr drejtor? Me një njerëz të mirë. Jo, në fakt, Doro, tani që e mendoj, më mirë me drejtora burra. Po, pra. Se ja shkela syrin unë një drejtoreshe, ha. Dhe kam ngrënë një shpull po, të rinjë, po, vla... Me mashkë nësë është problem, i shkel syrin e kupto direkt e kodin e... Dite ta i që... Po, dia i ta jep direkt e numrin e telefonit. Doro. Mirë është me qunë në ambasadë. A, në ambasadë po? S'ke nevoj me pikafë. E, kupto. Pra, hec ti, thënja ditës. Ka filluar dhe jeta të bëj oferta speciale. Pse? Në dy ditë stres të tretën dëng ta jep falas. E vërtetës, shumë e vërtetës. Edhe ti Doro këtë e ke ofertë. Qa është? Po, erdhe ti. Po? Casey, Agapi, ke lokali, birat i keni falas nga unë. Por në vend. Sa to kanë shumë punë, po unë i marë, po që për birat. Po prit, një sekundë, qa birë? Po dhja qa birë? Elbar, birë për mishë të vërtetës. Kese dëgjove?